Pram bram. Tragedia di se kur ka ndodhur, po fat me shpresa se shoha nuk ka ndodhur, nuk ka shtaj atë. Po tira telefonit, nuk u përgjith, atëherë morën me vesh se ka ndodhur të shku në punë. Pra ka qenë duke shku në punë? Të shku në punë, po taku me shoqen për 10 minuta apo para. Shoqen kalon në shtëpi, të shku në, se ka punu në një hotel, në shokun e vetë, Sa vite ka pasë? E rrëth 20 vjetë. Ka jetu me familje? Me familje, me nënë, me babën, me vlo. O martu para 3 vjetë. O në nësën e kanë pasë të në redi. Shqipe? Para 3 vjetë dhe kanë pasë 3 vjetë uajnë e martesh. Pra ju, fillimisht, keni mësuar tragedinë në, në media? Shqipe, pra, në media, në nënë, se... Të s'kena ditë në... Në i bara televizorit, të të bërë. Dëshimit e parë, që me tha? Dëshimit e parë, kanë direkt nga mes dita, se kur është nda me shoqen, ajo është njurë që përshkohet shumë shpesh në qytetë, në kanë dhe është pol që me kohë që do bata i konstruktivi, o dëshimit në kanë ardhë, po gjithmonë ma të shpesh në kanë që një tjetë të shkanë në shumë, për të keqë. No, e ju keni, informacione e ka bërë çdo ditë këtë rrugë në këtu, për shkak të punës? Është një rrugë që bëhet, është në kanura që lidhë është në qanë e qytetit që eliminon pak trafikën. Edhe ai për punën që ka bërë, e ka të shpesh, se në kanë, në 92 herë në ditë në është.